Një plagosje me thikë është regjistruar mbrëmjen e kësaj të enjte në Shijak. Autoritetet policore raportojnë se shtetasi i mitur, me inicialet S.J. 14 vjeç, dyshohet se ka plagosur me thikë shtetasin me inicialet R.K. 20 vjeç. Krimi dyshohet se ka ndodhur për motive të dobta, rreth orës 21:30 në lagjen popullore. I plagosuri është transportuar në spital në kujdesin e mjekve, ndërsa i mituri është shoqëruar në komisariat për veprime të mëtejshme proceduriale. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorit të gatshëm po punon për sqarimin e rrethanave të ngjarjes dhe dokumentimin ligjor të rastit.